vështërën se si që lëvizja socialiste për integrim konsiderot si banda më famkeqe, më organizuar dhe më e madhe hajdutëve dhe plaçkitjes në Evropë. Si të mosu mjaftonin gurore të pyet, tendrat e rrugve, burgjet, bregdetjet e tjerë, Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi u janë turur edhe liçeneve gjatë kohës që qeveristin me Sali Berishën dhe më pas me Edi Ramën. Ky fundit për të mbajtur pushtetin ka mbyllur një rinsy, duke lejuar Metën dhe Monikën të plaçkisin dhe pasuritë e fundit që kishin mbetur përmes lukunisa hajdutëve dhe gjobvënësve të tyre në zyrat e shtetit shqiptar. Tani që Monika dhe Meta janë bashkuar me Sali Berishën në opozit, Rama ka urdhëruar të hap një nga një dosjet e grabitjes së pasurive publike nga Meta dhe Monika. Bëhet fjalë për shitjen dhe tjetërsimin e liçeneve nga jugu në veri. Me anë të ministrave dhe drejtorëve të tyre, Monika dhe Meta kanë kaluar liçenet në emër të sekserve dhe klientëve të tyre për të shfrytzuar për interesa personale dhe pasurimi. Liçenet janë dhënë fillimisht në përdorim gjoja për të kultivuar peshk, por kjo ka qenë hapi i parë për t'i marrë përfundimisht përmes procedurave korruptive. Ditët e fundit, Edi Rama ka dhënë urdhër që të kontrollohen të gjitha kontratat e kalimit të liçeneve në vend në duart të hajdutëve të Lëvizje Socialiste për Integrim. Administrata ka marrë urdhër që të përgatisin një dosje voluminoze për procedurat korruptive të tjetërsimit të liçeneve dhe zbatimit të kontratave. Dosja do të bëhet gati para si të ngrihet byroja kombëtare e hetimit. Nga strukturat e shtetit po verifikohen edhe grabitja tokave bujqësore nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Duke patur në dorë Ministrinë e Bujqësisë, Meta dhe Monika nisën të shpërndanin për hajdutët e tyre toka bujqësore me anë të kontratave korruptive. Një rast flagrant është edhe dhënja 90 hektarëve tokë e Skobarit të Ballkanit Klement Balili nga Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.